Antari gjykatës kushtetuese Fatos Lulo është i pari gjykatës i nivelit të lartë që shkarkohet si pasojëve tingut. Komisioni i pavarur i kualifikimit vendosi largimin e gjykatësit Lulo, pasi vlerësoi se ai nuk justifikoi pasurinë e tij, që arrin në qindra milion lekë. Shkarkimin nga detyra të subjektit të rivlerësimit, zotit Fatos Lulo, gjyqtar në gjykatën kushtetuese. Vendimi i arsyetuar me shkrim i njoftohet subjektit të rivlerësimit, komisionerëve publik dhe vëzhguesve ndërkombëtar brenda 30 ditëve pas përfundimit të kësaj seance dëgjimore. Ky vendim ankimohet pranë kolegjit të apelimit nga subjekti i rivlerësimit dhe ose komisioneri publik 15 ditë nga data e njoftimit të vendimit të komisionit. Me gjithë vendimin, Fatos Lulo ka të drejtë ankimoj atë pranë kolegjit të apelimit, çka është konfirmuar nga avokati Ardian Visha. Ne e konsideruam tërësisht pa qenë gjithë fabulën mbi të cilën u dha verdikti i sotëm i përkohshëm. Është një vendim që për kazusin për mua është tërësisht i padrejtë, i pambështetur në gjithsa u relatua dhe u provua edhe nga ana jonë para këtyre gjyqtarëve. Por me gjithë, ky është e verdikti i cili natyrisht që është i apelueshëm dhe do apelohet. Problemi është kush do rrinë sistem. Nëse kolegji i apelimit vendos të mbajë në fuqi vendimin e komisionit të pavarur të kualifikimit, atëherë mbetet në diskrecion të këtij institucioni për t'ia kaluar dosjen prokurorisë për hetim më të thelluar, siç ndodhi me rastin e gjykatësit tjetër të kushtetueses Besnik Imeraj. Gjatë hetimit administrativ, KPK bazuar në raportin e Inspektoriatit të Lartë të Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurisë, akuzoi gjykatësin Lulo për mungesë të ligjshme të burimeve financiare dhe deklarim të rrem të pasurisë. Fatos Lulo ka deklaruar si pasuri ndër të tjera një apartament prej 175 metra katror në Tiranë, zyrë personale, 100.000 dollar të ardhura nga e motra, depozit prej 400.000 dollar kanadez në një bank në Toronto. Po ashtu, Lulo kishte tentuar të blinte një shtëpi në Kanada me vlerë 480.000 dollar. Pas vendimit për shkarkimin e Lulos, reagoi edhe kryeministri Edi Rama, i cili e konsideron si nisje të mbarë të vetingut. Pas 17 gjyqtarëve dhe prokurorëve që i ikën vetingut pa filluar, procesi nisi e i pari që u morë në pyetje, nuk e justifikoi sot pasurinë dhe ra. Jam i bindur, s'kemi parë gjë akoma, thekson kreu i qeverisë.